Vendimi për rastin e Almirit nuk është marr. Kështu bëjnë media nga gjykata e apelit për televizionin Shenja. Ata thonë se vendimi duhet të rireferohet, por se kur kjo do të ndodh, nuk e kanë të saktuar ende, pasi siç thonë një pjesë e këshillit të gjykatës së apelit është në vetizolim. Ndërkaq para ca kohësh nga shërbimi informativ i kësaj gjykate patën pranuar se vendimi është marr, por jepnin gjithçfarë arsyetimesh dhe nuk tregonin se për çfarë vendimi bëhet fjalë. Para më shumë se 2 javësh në Opinionu përfol se gjykata e shkallës së dytë ka vendosur që vendimi për vrasësin e Almir Aliut është ulur për 2 vjet, gjegjësisht nga 6 në 4 vjet burg. Gjithashtu thuhej se apeli ka rikonfirmuar dënimet me burg për familjarët e Almirit, pra babai i vogëlushit Sedat Aliut do duhej të qëndrojë në burg 6 muaj, ndërkaq Sami Demiri dhe Abdullah Aliu nga 9 muaj. Televizioni Shenja kontaktonte për çdo ditë ato për të vërtetuar nëse informacionet të cilat po qarkullonin janë të vërteta ose jo. Fillimisht ata as nuk pranonin të flisnin për këtë rast. Ndërsa më pas konfirmuan se kishin marrë vendim, por që nuk tregonin se çfarë vendimi. Gjykata e akuzuarit i shpalli fajtor më 5 prill të 2018-s. Ndërsa pas ankesës së parashtruar në gjykatën e shkallës së dytë, lënda u kthye prej fillimi, duke vendosur për dënime të njëjta. Edhe këtë herë palët u ankuan dhe atëherë procesi gjyqësor u zhvillua në apel, në të cilën u mbajtën disa seanca publike. Nëse diçka fshihet pas zvarritjes së publikimit të vendimit për këtë rast, nuk është e njohur as për familjen e Almirit të vogël. Mirpo avokati i tyre thotë se nuk kanë asnjë informacion. Të akuzuarit të parë Boban Iliqit i rëndon akuza vepra të rënda kundër sigurisë së njerëzve dhe pronës në komunikacion nga neni 300 paragrafi 2 në lidhje me nenin 297 paragrafi 1 nga kodi penal, ndërsa familjarët e Almirit për vepër penale dhunë.